Përshëndetje studio, unë jam këtu pak minuta pas përfundimit të ceremonisë të ngritjes së flamurit me kryebashkiakun, kryetarin e komunës së Prishtinës, Përparim Rama. Faleminderit shumë që pranuat ftesën tonë. Urime, gëzuar ditën e pavarësisë. Si e gjen Prishtinën ky 16 vjetor? Faleminderit shumë që jeni prezent këtu për ditën e pavarësisë. Urime edhe juve, urime të gjithë shqiptarëve në gjithë botën, urime në vitin e pavarësisë, vitin e 16 të pavarësisë të Kosovës. Është një vit i rëndësishëm, pra çdo vit ne po shkojmë përpara si vend, si shtet, si popull, sepse një numër i madh i qytetarëve tanë këtu kanë sakrifiku jetën e tyre, kanë sakrifiku familjet e tyre, kanë sakrifiku një numër të madh të gjanave për me mbri këtë ditë këtu sot, tash 16 vjet, po them ditë të lirisë, ditë të pavarësisë, ditë të barazisë e demokracisë për të gjithë. Edhe tash Kosova qëndron si simbol i unitetit, si simbol i përbashkimit, si simbol i një të ardhme, më të ndryshme, më të mirë për popullin shqiptar, po edhe gjithë popujt që jetojnë së bashku këtu me neve në Kosovë, për një të ardhme, po them demokratike, një të ardhme me të drejta të barabarta për secilin person, për secilin njeri. Prishtinën e presin sfida më të mëdha? Pa tjetër që po, Prishtina është një qytet, kryeqytet i Kosovës, një vend dinamik, me një ashtu qytetarizm dinamik, të cilët e kanë një shpirt entrepreneurial, me thonë një shpirt mikpritës, një energji pozitive, super kreativ, njerëz që flasin shumë gjuhë, që kanë dëshirë që të presin miq nga e gjithë bota, e tash Prishtina po zhvillohet edhe si një kryeqytet i turizmit, si një kryeqytet i artit, i kulturës, edhe si një kryeqytet i teknologjisë, i inovacionit, i të mirave që tashmë po i shohim nëpër të gjithë botën. Kemi këtu, po e stimulojmë edhe këtë kreativitetin, po e stimulojmë biznesin, teknologjinë nëpërmjet investimeve të ndryshme që po i bëjmë ne si administratë e kryeqytetit. Edhe jam shumë optimist që Prishtina do të transformohet në një kryeqytet me karakter unik në botë, me një emocion Prishtinë, ku qytetarët nga vendet ndryshme të botës kanë dëshirë të vinë, të vizitojnë, e pse jo edhe mos të vendosin të jetojnë këtu edhe të punojnë e krijojnë prej Prishtinës. Liberalizimi vizave do të ndryshojë edhe kryeqytetin, besoj? Pa tjetër që po, liberalizimi vizave është shumë pozitiv, për arsye që populli shqiptar të ashtu në Kosovë, pra qytetarët e Kosovës, kanë mundësi të udhëtojnë pa viza në përvendet të ndryshme të Evropës, tash edhe në Japoni, edhe kjo është një lajm fantastik, një gjë shumë e mirë për qytetarët tanë, për arsye se kanë mundësi të dalin, të shohin, të takohen me popuj tjerë, e duke u takuar, e duke pa popuj tjerë mënyra të ndryshme të jetesës, pra kultura, tradita të ndryshme në përvendet të ndryshme të botës, edhe përforcohen edhe krijojnë një vetbesim edhe më të madhë për vetën, edhe e din edhe e shohin që me të vërtet aty ku jemi, prej nga jemi, aty ku jetojmë, pra prej nga vim, ku kemi lind, ka potencial madhor, ndoshta shumë më shumë se sa shumë vende tjera të botës, edhe do ta shohin që do të bëjnë të njëjtën gjë shumë tjerë, sikurse që kam bëu unë. Pra të kthehemi nga diaspora edhe të ndihmojmë vendit ton ta çojmë përpara në kulmet botërore, po them, me inovacion, me kreativitet, me teknologji, art e kulturë. Shumë faleminderit dhe suksese. Faleminderit, urime edhe një herë dita pavarësisë, 16 vjetori i pavarësisë së Kosovës, sepse kjo është, po them, një arritje e madhe për të gjithë shqiptarinë. I përshëndes të gjithë shqiptarët kudo që janë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Atëherë ishte kjo një lidhje e parë gjatë ditës së sotme, gjatë maratonës së gjatë të festimeve të ditës së pavarësisë, të 16 vjetorit të pavarësisë. Unë e kaloj linjën në studio, do të jemi bashkë gjatë gjithë ditës, pra me lidhje të tjera këtu nga Prishtina.